Dhe me ule dhe me mojtë lurë. E, në Shkodër jam atë, ule, ule, vlla, atë, ule, ule, ule. Ule, o bir, ule. Këtu, këtu, bir. Këtu e dua, sa më afër. A, o, o, o. Po jo, dhe jo, ku do ta futur këtë unë? Sa është kjo? Sa janë? 2 kg mish, DKG. 2. 2 kg mish. Rrofsh, rrofsh. Po jo, më po nuk ja do të vlla. O, bo, bo. Jo, jo, shumë janë 2 kile mish. A se të shkosh pastaj të raposh e hek, e. Jo, jo, jo. Faleminderit apo jo? Jo, dhe jo. Po nuk ja do të, pra. Nuk ja do të. Ja do atë që këto. Rofsh, rofsh, ja. A, gëzuar. Po si mishi koç nuk u kap, nuk më vjen erë korçe. Më vjen erë korçe. Gjithsesi, të fillojmë nga puna, në ma? Të fillojmë nga puna. Të fillojmë nga puna unika tani. Si quhet kjo? Fiorentina. Tomahawk. Tomahawk, ku marr vesh unë, qa Tomahawk? Një Tomahawk. Një Fiorentin, një Tomahawk. Një Fiorentin, një Tomahawk e kam. Si mish derë, jo? Mish derë është? Jo, re, qa mish derë? Ku kanë në Shkodër mish deri, mo? Tu janë të muslimanë, qa da thos? Jo, jo. Fiorentino dhe Tomatoko, Tomanoko. E, ja, ja. Bir, bir. Hajde, hajde se më fto, hajde. Hajde. O Shkodra më. Rofsh fidet, rofsh vlla. Ja ti futem qik këtu se edhe dhe në Shkodër për këte. Fala Kaleas, thoj. Si jo? Fala Kaleas. Fala Kaleas. Ku ti them? Fideli. Ah. Fala Kaleas. Kush është? Kaleas, shumë Fideli. Ah. Të fala Kaleas, po më thot një mik. Po ku je? Në Shkodër jam, o Shan Marku. Në Shkodër, në Shkodër. Në Shkodër Aloce jam, ore. Jam qetë këtu. E mbyllur. Ja.